Përshëndetje miqë dhe mirëserdhët sërish në kanalin tim. Kësaj here kam vendosur të gatuaj një tjetër recetë speciale, atë që unë quaj petullat e shpejta të gjyshes, të cilat nuk thithin yndyrë, duhet thënë. Janë një recetë shumë e thjeshtë edhe shumë e shijshme. Le ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete na duhen 2 kokra vezë, na duhet një gotë me kos, na duhen 500 gram miell, na duhet një gotë me ujë, pak ma jam buke e that, më sakt një lukë gjelle, një lukë kafe me sheqer, një lukë me kryp, edhe një baking powder. Fillimisht, te gota e ujit, undohet majane bukës, edhe sheqerin. Do t'i përzije që të tretet majaja. Pasi majaja është tretur si që duhet, do vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Se tasti ku kemi edhur vezët, do fillojmë që t'i përzijem. Duhet thënë që është një recetë shumë, po shumë e thjeshtë, edhe shumë e shijshme. Jam e sigur që ata që do kënaqen më tepër janë fëmijët tuaj në fakt. Vezëve do t'i shtojmë edhe gotën e kosit. Dhe do vazhdojmë që t'i trazojmë. Do t'i shtojmë edhe plurin për pjekje. Dhe do vazhdojmë që t'i trazojmë. Do t'i shtojmë edhe kryp. Mos po ja e thë gjithën, se kam marrë pak më tepër se sa duhet. Dhe vazhdojmë ta trazojmë që të tretet edhe kripa. Pasi shtretur kripa, do hedhim edhe gotën e ujit me maja. Vazhdojmë t'i trazojmë, deri sa të kryojmë një masë homogjene, edhe t'jemë përzier mirë të gjithë përbërësit. Dhe tani do fillojmë që t'jedhim mielin pak e nga pak. Tani do vazhdojmë ta punojmë me dorë. Deri sa të trashet brumi. Duke qenë se brumi është pak i butë, mua duhet më marrë sërish edhe pak miell.
pasi brumi është bërë, unë do t'a kaloj për t'a punuar në vënd tjetër, do ish nga tasti. Edhe në pak mjell, para se të vem brumin për t'a punuar. Dhe me punojmë. Duhet të thëmë në fakt që i gjithë sekreti i brumrave në përgjithësi është punimi sa më i mirë i brumit. Sa më shumë të punohet, aq më shkrifët edhe më shish më bëhet çfarë do lloj recetë gatimi me brum. Ja, dhe brumin e kemi punuar siç duhet. Tani do ta lëm të pushoj për rreth 30 minuta. Pas t'i kemi lënë brumin të pushoj për 30 minuta, normalisht që e mbulojmë me një pecet, sa rovat ja u thoja më herët, për shkak që mos ta lëm brumin që të zërë kore. Ka ardhur si që duhet, do t'a punojmë edhe pak, po do t'i edhim mjell, sepse dihet që kur brumi vjen, zbutet. Pasi e punojmë mirë, do ta hapim në formën e një pete. Edhim pak mjell. Edhe pak mjell sipër. Dhe vazhdojmë hapjen e petës. Peta duhet lënë e plot, jo si që kemi lënë kaq mjafton, jo si që kemi lënë për petullat gjinështare, për pak me trash. Besoj e shifni. Dhe tani, duhet i japim formë rumbullake. Me qënë se unë nuk e gjeja do të formë rumbullake dhe jo të gjithë e ka në përshpit e tyre, me anën e një gote, do fillojmë që të ndajmë brumin në këtë lloj mënyre. Dhe del një petull rumbullake. Të njëjtën gjë do bëjmë me të gjithë brumin. Pasi kemi mbaruar me petullat, këtë brumin sigurisht që nuk do ta hedhim, do ta punojmë sërish, do t'i japim formën e një pete, edhe do bëjmë sërish të njëjtën gjë. Por për mos t'i humbur më tepër kohë, unë po e bëj më pas, ndërkohë që merrem me skuqjen e petullave. Pasi e kontrollojmë që vaji është nxehur, do hedhim petullat që të skuqen. Petullat i kthejmë vazhdimisht në mënyrë që të piqen nga të dy anët. Pasi petullat janë skuqur, i lagojmë anën e një piruni e i vendosim në pjatë.
Ndërkohë që skuqen petullat e fundit, unë e fik batrën, pasti ka nxehtësinë e vet. Dhe petullat janë thuajse gati. Erdi momenti të largojmë edhe petullat e fundit. Duhet thënë që është një recet shumë e shishme edhe shumë e mirë. Ja, dhe petullat e gjyshes janë gati edhe me zi po presë që t'i provoj. Duhet të them që këto petulla mund t'i shoqëroni me djath, me kos, apo edhe të ëmbla me reçel, apo me çoko krem si të dëshironi. Gjithashtu, në ndryshim, duhet të them edhe këtë tjetër, në ndryshim me petullat gënjeshtare, këto petulla janë plot nga brënda, po janë shumë të shishme dhe pa vaj. Kanë kulluar si që duhet. Na bëft mirë, jam fikse ashtu si që kam qef unë. Mos haroni të klikoni subscribe. Së bashku dhe të shihemi në recetën e radhës.